Praktika profesionale dhe transparenca me vendet e lira të punës është rruga për uljen e papunësisë. Ministre e Financave dhe Ekonomisë, Delina Ibrahimi, u bëri thirrje bizneseve për më shumë transparencë për vendet e lira të punës. 10.5% e popullsisë ekonomikisht jo aktive deklarojnë se nuk janë në kërkim të punës, pasi besojnë se nuk ka punë të disponueshme. Një nga shqetësimet kryesore që biznesi ngrë është kërkesa për forcë pune, kërkesa për forcë të aftë për punë. Një tjetër problematike evidentuar nga Ibrahimaj është papunësia te grup mosha 15-29 vjeç me 26.1%. Nëpërmjet programit të garancisë rinore, ne do të punojmë me qëllim që çdo njeri nga 15 deri në 29 vjeç të ketë një alternativë punësimi, të ketë një alternativë formimi profesional apo aftësimi profesional. Me qëllim që të kemi një pjesëmarrje më të gjerë të kësaj kategorie kaq të rëndësishme për tregun e punës në tregun e punës. Ibrahima ju ka kërkuar bizneseve më shumë angazhim në praktikat profesionale të studentëve. Deri më tani, rezultojnë 3.000 biznese që ofrojnë këto praktika dhe çdo vit përfitojnë rreth 10.000 studentë.